Peppa Pig, qe zemër, o zemra jeme. Qe Peppa Pig? Qe edhe një Peppa Pig ku e keni? Po, mirë për tash, s'do t'kemi pun me Peppa, do t'kemi pun me... Martina! Do you like the muffins? Do you like the muffins? Mati, a të pëlqejnë muffins? E, fu. Mika, a të pëlqejnë muffins? Ka, a gje, a qua. Okay. Dhe apo të lorë? Po. Kiki përbojnë me pitë vetëmën? One i kom 4, ta shkëtu se s'pësha mi duru 2 të shpia merdhe në 4 në studio, po mirë ma bojnë mu, kur anë kohëna për 2, që ku i kom 4. Me shtetë bashkë. Okej. Atëherë fmi të doshër, one e ti që ju fmi që rritëni me metodën Montessori, jeni gjithë mund të angazhum edhe në kuzhin, edhe në gjithë pjesë të përditshmërisë, edhe jeni shumë të shkath, kështu që edhe pse tash nuk jeni fort koncentrum që ka po flasone, se si ti shojnë mikrofonat mit me një herë, sepse jeni yjet vegjel, atëherë kemi me përgadit mafina me banone. Kush do në me mdih mu tash me i shtyp banonet që kështu me këtë për me pas ma let, a do në me i shtyp? Hajde pe una, hajde bashk, bravo! Wow, sa e fort pe una! Wow, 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 wow! Bravo, i kemi shtyp dy banone, a do mi alon rendin edhe ndo një shokur? A mati! Hajde! Mere ka pe këtu, shtype. Uuu, sa i fort! Po ju fëmijët e kopshtit Montessori qenë këtë shumë të fort. Ja, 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 ja. Kush do në tjetër tash? A do të du Mika. Hajde. E, unë e valla du me ullë pe unën, se qenë ka e vetë një vojzë. Unë e pe unën du me ullë këto. Që, këto. Që? Kështë të ullë me unën, unë e me mu, edhe kemi me i bo mafinat bashkë, okej? Qashtu, qashtu, bravo. Tash, kemi mja hidhë gjolpin e shkrirë, okej? Kush kam bitë, hajde, lika, hajde lika. Mere me lukë. Me vendosë këtë. Hajde. Bravo, Leka. Bravo, Leka. Hajde edhe pak. Hajde edhe pak. Bravo. Edhe, a është Matini këtë jolle? Mati? Mati, më fajtë, son i ka bëjë gjithë mune emrat zemër. Sheqirin, bravo! Hajde dhe pak, edhe pak, edhe pak, Gjoll. Lika, ose Mati? Oke, a bën dhja pra, a bën une? Shoqja juj? Unë e përqen banonja shumë? Minutit. Minutit, të vërtit. Pat lumit. Ljimë i shoqja njëre, nga kena pas një bu pas shokolodat. Oke. Unë e taku maru të një. Hajde, apo vjerë me mu mati? Tëkërë, tëkërë, tëkërë. Hajde me mu mati? Hajde, sa lufë! Bravo, bravo, që apisho unë e dita, fëmijët e Montessorit janë shumë të shkath. Edhe janë... Bravo, që t'ja te, visë braze kështo. Mere këto enën. Mere enën, mati. Qëta po marrujnë? Që mere enën. Hajde. Enën mere. Apisho unë e dita, që një ma idea së një ma në mu. Po edhe Rudi ka qenë Montessori, ku ka qenë një bukë. Jo, jo, nuk ka qenë, po është vete mes me Rudi. Haj me detë, haj. E fim një vizë. Oh, bravo, zemër, qumshin durët. Edhe qumshin. Ups. Ska lidhje, se tu gatu me fmi, ma shumë bojnë shernonat se fmi, ska lidhje. Êshtë pjesë e punës. Êshtë pjesë e punës. Hajde. A donë pe una? Tash pe una, a donë? Hajde. Vendose. Bravo pe una. Wow! Sa mirë keni punu. Hajde tash këto e heke. Qa që shto. Bravo! Bravo! Bravo!
ta shortash ana ka dal tamam, shiçi rudi që erdhe dhe më tregon. Po, po. E del më ti vet? Jo, më ti më tregon ma mirë. Unë ashtu na unë para shefit. Jo, po dhe ti. Unë jam nën ti e shef. Pelë tut tash na dy anë na tjetër, jo ti më e mirë. Bravo, unë jam, unë bos jam, ama shef si jam. Pozicionin më të mirë paske. Bos. A të shë? Af, ti ta dia. Farë më banë, më të mira rrute. Shumë mira. Bravo. Shumë. Jo mu, po fmive. Fmi ti kam pregatit këto. Oh, oh, ani sa bukur ma kanë shtyp. Banone ne kanë shtyp sa bukur. A po i mbushim tash këtu me lugë? Hajde. Hajde bujna ai sharr. Se ti taru di vjen me boshire. Oh, jo, jo, jo. Mere lugë. Hajde. Bravo, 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 bravo. Unë veç po ri. Sa punto. Duhe me pyxere na mëj me i marë këta fmin në gjdo emision. Fantazi. Se u knaqa sot, hitë su lodha. Bravo. Mati, atë ndimoj lekat. Lekat ndimoj dos. Kisha mësu në shtu fmit e me me punë, sa mirë shkon. Ta shi kishe pas. Rrit. Ta shi kishe pas. Kuzhinjera. Kuzhinjera. Samir. Ti ta dia e tash sa minuta kemi pjek këtu? Po kanë me u pjek 20 minuta në 200 gradë. Edhe edhe unë po na shar, po s'ka lidhje edhe she. Edhe ti ta rudi ka bosher edhe krek. Po ne u mërzi. Bravo. Nuk mësohemi pa bosher. Shike. Ka ka më tregu ku e ka blerë fistoni edhe vothet. Se shumë bukra. A kemi tregu pa ona? Po, ka më tregu, ka premtu. Përsh duke me pytë mami njëra. Te dyqani, mësë të dyqani. Te dyqani. A ki pa kur i pytë fmit, ku e ki bërë, te dyqani. Bravo, këtëna, sa mirë ki pregatit. Bravo, bravo. Bravo. Sa bukur. A kemi me ndu s'tash mi pjek? Po, t'ash kemi me pjek. Edhe mandi kemi me po, se me qëfar shije në kanë dollë. Këtu përëndose, qatë, shë? Bravo, falimderit e ta rudi që në ndihmove. Falimderit që ma dhatë mundësin në ndihmu. Falimderit edhe juve shikus që në ndoqet në këtë pjesë, që halon nuk e kemi, kemi fmit shumë punëtor, halon nuk e kemi përfundu edhe nuk doj me undoj prej punës. Hajde përvendosim, api vendosim u pjek tash. Bravo. Sa bukur e kjerë pregatit, bravo! Uap! Hajde. Hajde po shkojna me vendos mu pjek, mas ti të zdi. Ave shte shojmë ku pe vendos, si pe vendos. Ama, a i ke zhjy dorën atë? Te fura e rudit. Te fura të të srudit, që ku pe vendos atë ti ta dea. Te koj shikja po e pjekje. Tashna. Në 200 grad, edhe po shkojmë po vazhdoj me lujt pak qania. Fantazi. A po shkojmë i la durtën e ti? Hajde, po shkojmë i la durtën.